duke iu referuar krizës greke dhe mundësisë së përhapjes së saj edhe në vende të tjera, Konfederata e Industrive të Shqipërisë ka kërkuar nga qeveria ndalimin e daljes së palishme të parave jashtë vendit. Kreu i Konfindustrisë, Gjergj Buxhuku, i kërkon institucioneve shtetërore që si hap të parë të ndalin sa më shpejt dhe me çdo kusht daljen e palishme jashtë vendit të kapitaleve financiare shqiptare. Sipas tij, kushti i rëndësishëm për këtë masë është zbatimi me rreptësi ligjeve në fuqi nga qeveria, Banka e Shqipërisë dhe sidomos shërbimi informativ shtetëror. Konfindustria bën apel për zbatim të shpejtë të faljes fiskale në fuqi për qytetarët shqiptar me banim brenda dhe jashtë vendit, përfshi edhe Greqinë, që sipas tij do të bënin të mundur shtimin e parave që do të hynin në vend. Sipas Buxhukut, nëse qeveria merr këto masa, ekonomia shqiptare nuk preket nga kriza, por edhe mund të përfitojë ndjeshëm në të mirë të zhvillimit të qëndrueshëm të vendit dhe mirëqenies së qytetarëve shqiptar. Paralajmërimin për ndikim të krizës greke në ekonominë shqiptare e lëshoi vetë guvernatori Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani. Sipas tij, ekonomia shqiptare do të ndikohet veçanërisht në tregtinë e jashtme, në remitanca dhe në bankat greke në Shqipëri. Por në fakt kriza greke është kthyer në shqetësim për të gjithë rajonin, pavarësisht ndihmës që po jepet shtetit helen për të kaluar krizën. Rajoni nuk mund të konsiderohet se ka shpëtuar nga efektet e saj. Ulja e besimit tek investitorët pritet të ketë pasoja negative në kërkesën e këtyre të fundit për të parë mundësit për të investuar në rajon.